Kemi pasur një shqetësim të vazhdueshëm në lidhje me punëtorët e kompanisë Kurum, pasi nga informacionet që kemi pasur por edhe kontaktet që ato kanë ardhur në zyrën time para disa kohësh, ku u shprehen për mbylljen e prodhimit për shkak të problematikave ekonomike që ka pasur ose ciklit të vet ekonomik që ka vet Çeliku, shqetësimi kryesor i parë jonë në fakt ishte punëtoria, ishte pjesa e punëtorëve. Ky është një proces i cili ka ndodhur disa vite në Kurum, edhe vjet ka qenë në njëjtë situatë ku punëtorët janë prodhimi është mbyllur, por punëtorët nuk janë larguar nga puna. Dhe i kërkuam më shumë, kemi kërkuar më shumë shpjegime kompanisë gjatë gjithë këtyre ditëve, kemi pasur takime të vazhdueshme me pjesën e personelit. Edhe gjatë ditës djeshme kemi pasur disa takime dhe komunikime, kemi pritur një vendim të bordit drejtues të kompanisë. Sot patëm një negociatë të fundit ku arritëm në konkluzionin që në bashkëpunim edhe me sindikatën, në fakt sindikatën e punëtorëve të Kurumit, që asnjë punëtor mos largohet nga puna në një afat të pacaktuar. Të marrim garancitë që pjesa e pezimit, problematikat që ka teknologjia ose linja e re e pezimit, të angazhohet kompania maksimalisht për të mbyllur procesin e investimit që duhet, ndërkohë që për pjesën e Çelikut të gjithë punëtorët do të vazhdojnë të jenë në punë, asnjëri nga ato nuk do të marrë pagesë nën 35.000 lekë bruto në muaj. Të gjithë do të marrin dietën ushqimore ditore për 22 ditë në muaj dhe ato që do të jenë në punë në proces, pra që janë procese teknologjike që do kërkohet, do të vazhdojnë të paguhen me 100% të pagesës, ndërsa ato që do të rrinë në shtëpi do të vazhdojnë të paguhen sipas kontratës kolektive, por asnjëri nga ato nuk do të ketë pagesë nën 35.000 lekë ose 350.000 lekë të vjetra bruto. Cilat janë qenë disa nga arsyet, më thanos argumentat që ka sjell kompania lidhur me situatën që është krizë? Kryesisht kanë qenë ekonomike. Para disa kohësh në fakt ka ardhur dhe ka shprehur shqetësimin për çmimin e skrapit, i cili është rritur në bursë, por ndërkohë çmimi i prodhimit të Çelikut ka mbetur po i njëjtë. Kryesisht është lufta ekonomike, flitet për një luftë ekonomike të Çelikut që i cili vjen nga Kina dhe kjo ka qenë një nga problematikat kryesore pasi edhe rritja e energjisë elektrike ka bërë të vetën, domethënë çmimi i energjisë elektrike. Në të gjitha rastet nuk ka pasur një vit muajt e fundit ato kanë ardhur dhe kanë shprehur problematikat që kanë sidomos me pjesën e prodhimit dhe të konkurrencës që i vjen nga Kina. Punojësit e Kurum kanë ardhur tek ju, ja kanë shprehur shqetësim? Kanë qenë drejtoheshin tek ju ndërkohë që është inspektorati i punës i cili ka marrë çështjen në këtë. Në fakt un kam pas kontakte të vazhdueshme me punëtorët, jo vetëm gjatë orarit zyrtar, por edhe mbas dite, kanë qenë shumë të shqetësimet e tyre, sidomos pjesa e administratës, por edhe punëtorisë, e prodhimit, punëtorët të cilët për të thënë vërtetën kanë vite që janë në Kurum dhe ne kemi pas kontakte të vazhdueshme me ato, kanë pasur shqetësime për pjesën e punësimit. Ato kanë shkuar në institucione tjera, kuptohet, bashkinë kanë më afër, ndjenjë si më afër dhe vinë, kanë ardhur më shpesh në të qenë këtë problematikë. Keni ndjenjë si po shkon hetimi nga inspektoriati punës, sepse ende nuk kanë bërë të ditur asnjë nga rezultatet, pavarësisht se ka kaluar më shumë se një javë? Inspektoriati punës në fakt ka ardhur dhe ka bërë detyrën e tij. Është një hetim i cili në DNI-n time po vazhdon, ato po i marrin të gjitha gjërat në konsiderat, po i marrin të gjithë faktet dhe problematikat, por edhe kontratën e punës, kushtet e punës dhe mënyrën se si do të vazhdoj procesi i punës. Në dijenin time, besoj se është një proces i cili mbyllet, por ajo kryesorja që është në gjithë të proces, është që asnjë nga punëtorët e Kurumit nuk do të rri pa punë. Nuk do të rri pa pagesë. Për mbetje toksike gjatë takimit. Për sa punonjës redaktor që të paguan. Përveç atyre që kanë dalë në pension. Domethënë ato të cilët numrit personave të cilët kanë dalë në pension apo atyre të cilët kanë qenë në periudhën e provës 2 ose 3 mujore dhe nuk kanë qenë të përshtatshëm, flitet që mund të jenë 10-12 veta në gjithë procesin. Kuptohet? Do të paguhet, ka një shifër? Të gjithë do të paguhen, çdo punëtor do paguhet. Kush do vit do punoj fizikisht, pra që i duhet procesit të punës dhe ato që të cilët do merren me mirëmbajtjet e infrastrukturës, të gjithë do të paguhen 100% plus të gjitha dietat apo dietat ushqimore dhe të benefitet e tjera. Ato të cilët do të rrinë në shtëpi do të paguhen të gjithë deri në momentin që fillon prodhimin. Dhe prodhimin e kemi marrë garanci që do të fillojë brenda aktivitetit tek pezimi dhe shpresojmë që vitin tjetër deri në pranverë të fillojë dhe Çeliku. Për mbetje toksike, diskutuat me drejtuesit e Kurum? Ka qenë një diskutim në fakt i kahershëm. Ne kemi mbajtur kontakte të vazhdueshme inspektorati jon i mjedisit për problematika të tilla. Në përgjithësi të gjithë sistemit, paktën siç na është shpjeguar ne,
i gjithë sistemi i lëndëve që vinë në Shqipëri ka një sër halkash dhe procesesh ku kalojnë nëpër filtra, duke filluar që nga porti i Durrësit edhe duke vazhduar tek gjithë pjesa e teknologjisë tjetër. Kemi marrë garanci që nuk ka pas asnjë shqetësim në lidhje me një gjë të tillë nga kompania, por nuk është një çështje në fakt që mund të flas unë, nuk kam një informacion të detajuar për këtë. Faleminderit.